E ka, arush, arush. E ka dhe tjerë, burrë, se Qa ke më, a, S'duhet gjithë të luan. Pa hekër burri dhe da, më në burë, se më në burë, se jam unë rrot trapi si luj me ju, burë, po hikni edhe gjitha më në burë. Luj talli karin me ju këto. Na keni qa bashkë majnë e karit. Unë u respektoj ju gjuni me gurë. Pa e gara. Je mërë burë, po nuk shkoj e gjujti Fikreti mërë burë. Pse i fut hunë mërë burë? Po pse mërë burë se më le me fitu e luan mërë burë, se s'e ka bon të nami mërë burë. U të kom respektu e Fikret mërë burë, pse bon kaq njeri pa vlera mërë burë? Kom fol mirë që ndërë për ty mërë burë, a kini sedër, a burrnia, a kini ju mërë burë? Ja shisha motrën pill mërë burë, si ka mundësi ja ktheni njeri kështu kaq keq mërë burë? Si mërë burë? Na keni sha trapin, o shok, na keni sha karin. A dhe në mjau thënë copë, na keni sha karin. Igor Ronaldo, mos ma shë ftesën, rrat kari, mos ma shë 100 herë. Marush. Nuk mund do mundohna do dale do gjuj avionin në ato pikë. Respekt, ne mos më gjujnë, nuk mujta mu kariku, 10.000 pikë t'i gjujta, kur e pash Fikretin provova mu kariku edhe 20 k me t'i gjujt, se të kanë ranë qafë këta njerëz që i kanë nivelet 40 e 45, ti je mbreti shqiptar. Po le more se më kanë ranë qafë, se s'më ka ra kush në qafë, o. O Ndërim, mu hiq edhe ti nga live-i, mos ta shoh surratin. Hec se ta futa bllok. Hik edhe ti, se besprema jeni krejt, dëni famë jo. Hec, u shifsha nivelin birë bës, ja u shifsha. Hec, mos më hajde ke live-i, ma, mos ta shoh surratin. Ik o vlla, ik, se je besprem. Ik, mos më hajde ke live-i, ma. Rëp kot. S'kom kohë mu marrë me thartu trunin me ju. Kom punu të ditën në arë atje. Po talli karin me ju në darkë jo. E në fund vini e tras Nikolarin. Hik se më kini qa majnë e karit. U bëna mutin mu në nivel. Rrota kari, parazita TikToku. Edhe ti Fikret, mos më hajde ma ke live-i. Hec, zhduku, se bllok të të fus. Mos qa ma ke live-i jem, kur? As nuk vi, as du me marrë. Zhduku, hec, i herë mirë. Nuk po të shaj se nuk shana ma mu zhduk, mos ta sha ma Fytyrën as nivelin tonë, kurr n'jetë, kurr n'jetë. Kurr n'jetë, se je njeri pa fytyrë. Edhe s'bash burrë kurr. Edhe s'ke kuptu asi gjan nga jeta. Ç'dreqi çuke ty me gjujtë të Noeli ate. Me mlanë mu i luan pe fitua. Ish ka ta merë Noeli i nati ty. Pa së najtë e pe krobëthën, pa ja rasë edhe t'ja rush. Se jeni bëth krusa ju. Ju s'kuptoni ju veç lek, lek, pare, kurva, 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 pire. Që ja u shiva makaronat. Njerëz pa ftyrë. Prandaj s'u njekin njerëzit juare. O njerëz degjeneru more, nuk u ndjek kush juare. Nuk u ndjek kush juare. Nuk u ndjek kush juare se u, ka, u kanë kuptu kush jeni juare. Nuk u ndjekin njerëzit ju për nivel ore. Ju s'dini me rujt as nivelin. Nivelin njerëzor. Nuk mundesh ti me gjujt kundër një personi që të ka respektu e ka fol mirë për ty gjithmonë. Nuk mundesh ti, ça të han bytha? Pse të kruhet bytha? Kur vjen puna me fitu 300 euro të dhime, ti vjen e më rras kollaren. Ora ju a, a, a keni kuptu mëra, ora ku jetoni mëra ju mëra, më në çfarë bote jetoni ju mëra, njerëz të pa ftyrë mëra. Ora a keni kuptu ju mëra, a jeni njerëz mëra kafsha që jeni ju mëra. E a keni kuptu mëra se njeri duhet me pas burrni e ftyrë i herë mëra. O njerëz legena mëra, o shpifsira mëra. Po i dhe legjend ta shifsha motrën birë të pillit, se legjend jam unë. Ik se ta shi motrën byth, mut. Ik shkërdhefsha motrën. O Fekret, ti, ti më ha mojën e karit mua. O Fekret, ti më ha mojën e karit mua. O Fekret, ti më vjen e malpi karin mua. Hajde shef tesën. Fenda, o, o ti rrot trapit. O ti rrot kari. O ti rrot karit, duku se vjet ta fus karin gojë aty ku je, mut. O, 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 leper. Ple. Ku e kanë atë ti? Peder muti. Se vjet shin byth në Zvicër që aty ku je. Mba mo komente, byth mut. Legen! Të bajmë shurrën nivelën. Flliqësirë. Ku ke ftyrë ti? Ftyrë mut. Me kanë ftyrë njekun njerëzit ty. Oh, Hajde, po, kena me arusën, pa. Oh, a me dalë në? Si së të kalon me një shoqe me Po, po, vazhdo ti. Hajde. Bëth mot. Më shahet kari mu për ty, mërë pis njeri. Tu kru bëth aty. Në vend si marrë respektu, më fut kollaren ti mua, në vjetë të rasi kari në gojë, peder. Me ka jetu fol ti, se si jetu fol me kaprollin to, as me rasimin. Ku je shoku Arush, a je mirë a si je? Mos më fol o Fatmir, po hape lojën dash me lujt. O ti më rru karin, o feke, ti vjen e ma hanë mojnë e karit. E kara në i mu zhduk, rrot karit. E kërë karma së më ka menda mos e ti. E ra qiva në bëth aty ku je, flëshan. Erë, ma së më ka menda këtu. Flëshan muti. Shokarush. Kom shokarush. Me ka kujten ti se fol. Po e kara, e kara, o, po e kara, e kara, se s'du me ta fut blokara, se s'du, se du me të pasë kush je tjera, po e kara ma s'më ka menta këtu nërë. E kara peder se të bëj muti në nivel të nërë, flliqësirë muti. Do fam ti, desh të fam me të shajtun, si i ke lyp vetë ti. E mujtë e Noeli. Ja mor peder. Po peder, se ty ta ka shefi me të shajtun, se do fam ti. A do me të shajt, shajun, duhe. Hajde gjuj ma një luan si të kom shajt, hajde. Jerus. Hajde gjuj ma një luan si të kom shajt, ftyrë mut. Je, më, më, Se ti po e ban për famë. Se ofendo. Preshe marrë lojën edhe ti. S'du me lujt. Arush, mos e bën nervoz pa lidhje, Allah ile. Ti gjujnë privata, ti gjujnë aty, jem lojë. Po je lojë, qa, qa më mi ki, jo, Arush? Qa bo me E, këtë gara- njerëzit, me këtë njerëzit ma të mirë prishës këtë e këtë. Kush prish? Nëse ka gjutë e Noeli, po nëse ka gjutë e Noeli, ka shak. Çfarë punë? Po pse Po, ka ka shok shak kujt i Noeli, plasi që qa fund trapi? pa lidhje? Kujt i plasi trapi? Po po kësi gjest, Arush. Po se ma dën roshka. Po s'ta dërroj, shka se ki gabim. Se 500 Ani në po sa gabim. Mos i hup, mos i hup njerëzit pa lidhje. Nuk e kam gabim, mos janë njerëz pa fytyra. Do famaj, do famaj me shon. Bash, bash Fikreti është një djem, djem më të mirë në TikTok. Je gabim. Kush? A, po se Për gjyti zotin. ty ja vjen, qatë, gjyti ty ja vjen. Po jo bre Arush se nuk është puna se më gjujti ja vjen, që dalun e ta gjujti një ja vjen. Ne ka sa do fama Je- se për sa ta më gjujnë kuna mua këtare. Se këta dojnë me i shaj tunër. Po Këta jo, dojnë me i bre, shaj Arush, tunër, s'ki- këta vdesin me i shaj tunër. Këta, këta, këta knaqen. Hajde o Fikret, ndash me të shaj, se nuk të shaj. Hajde gjuj dy luana, se s'do të shaj mos, do merrna me ty, s'du me të dhanë famë. Hajde Jo, gjuj se me dy shaj- luana, ndash me të shaj prap, me të dhanë famë. Se ti me konë burri mirë, nuk gju kuna me të shajtun. Se s'ki ftyrë ti, ty, Pas dish më kërkuna gjithë Gjithë veti ku drejt. gjunë. Ti në vend si me nimu mu me fitu në, me fitu Luanin, ja më shku me i ras në Elit atje. Ftyrë mut. Me Eli e ka shok, e ka shok më të përditshëm që ai ka fol pa lidhje Arush. Ta bëj mutin nivelun. I qa fol pa lidhje o Arush? Si e Qa për qa mrapa, ka jam hajam, jo s'është hajam. Mo mos mos fol pa lidhje. Qa ka ndodhur mirë mama, mos më thoni se ka sherr edhe kënej? Pjesë jetu lu me mu. Edhe po thoj njerëzit qyre Fatmir, që të Arushën, Arusha e ka gabim. Pse po më shkruaj këta njerëz të tu këtu? Arusha, njerëzit e pa ftyrë ka me i degeneru sa t'jenë TikToku. Qa ka ki ftyrë be? Unë tashi dhe ta ndroj emin edhe dhe ta vej degenerusi. Unë jam degenerusi i degeneratave të TikTokut, tash e mrapa. Me kanë zonë o, o Arush. Me sekretarisë. Si? U zona me fe... Le vlla se s'du me i dhanë famë Fekretit, a man vlla. A man mos ma, mos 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 ta A ka përmend. sha Fikretin o Fatmir, jo. A man, ka me sha mërë, për me sha unë Fekretin duhet me më gjujt lu- Fekreti 2000 euro mua, 3000 euro, Ah. lek. Ko me shajt unë mërë, që shaj unë Fekretin, mos që me marrë me i dhanë famë Fekretit, Fekretit të më gjujt kundra, unë me sha, me i dhanë famë. Jo vlla, Ai ka gjujt- nuk e shaj unë. e ka- Jo, jo, Fekretin e kom shok. Po të hikun atje në punë vet, trejnë atje në punë vet. Arush, së met me gju kundër teje, Arush. Si? Së met me gju kundër Pa teje. hekare! Unë loj, Po, tu- tek loj me Luan, vje ai ja ras kundra aty, bam, bam, bam. Po ti më i- më i ftyrë. O, ne, se s'u- Moj ka ftyrë. sha- A ishte mos e vap me fitu unë atë Luan, apo dikush tjetër? Më i Po ftyrë. është pa lidhje edhe për Noelin. Mora është pa lidhje. surrat. A më dhe ti edhe Noelin e qetë pozitiv. Mora surrat. A menon si ki me vdek në i ditë, mora surrat. Po Fikretin e ka një shto Arush? Po Aron, jam ka xjerr fishek nga live nëse nëse se, nuk je baba jem, ti as vëllai jem. Ne, ne këtë më bit, Arush. Do As Fekreti, nuk e di se Fekreti është vllai yt, nëse të kom ofendu në njëri të familjes tonë, Aron, ti mua ki drejt, ama se qa ofendoj unë, njerëzit, ki rrirurt në punë tonë. Po Arush, jena, jena shok për A bashkët, është, jena po a qenë është ka... Fekreti vllai yt? Po. Po vëllai A është jemi, vllai jot? Arush, jo, jo, jemi. Jemi. Derisa Fekreti, Aron, nuk është antar i familjes tonë, mu mos ma përmend ma. Kash, më më beti këtu. O Arush, nga veç pak. Nëse nuk është mrena familjes tonë. Thank Na fole për respekt, o Arush. O Arush, na fole për respekt, dhe pse, pse e merr kaq kaq tragjike? Arush? Çfarë tragjike më vlla? A, o, Çfarë tragjike më shok? Po s'ka tragjike më vlla, s'ka tragjike këtu mëre. Po ja, po kishe më bo me me Arush ashka. Për çfarë mërë? Po që po më shkruaj, të po thojnë atë e bëjnë Arushën me, me jo mos e bëni O, me. Fatmir, unë nuk kom shajt njeri, unë i kom thonë Po si ti bje ka sona sho Fatmir se s'na ka palin lak, na qa leshin kjo pe o Arush, qa ka të hapë tha kesur, a mund ta di? Si, si? Qa ka të hapë tha kesur, ti di se e kam vlla Fikretin e kam ashon sym, pse ban? Kam hap tha mua, tërhiqem Po rafte. shumë ka të hapë tha re, po shaj edhe mu bro, edhe mu. Tërhiqe o Aron, se nuk jam kaprolli unë as rasimi. Djali keq. O Arush, Ma hegara ndaj tashi. Torrim njërë tim nga lajfi. Hegara. Arush. He. Mos e thoni fjalën e parë të fundit, o Arush. Li. Për qa mërë, për qa mërë, na i del gjatë Fekretit ky mërë. Këtë sot, Për qa, mërë? më folëm më. Hegara. Po jo bre. S'është rregull kjo Arush. Unë po rri për Ja arkainati këti se kom shahën Fekretin. Hegara Fatmir edhe ti bëth lëpirs. O bëth lëpirs TikToku. Arush. O Fatmir, pse bash i pirs? Mos e shtin Fatmirin Arush se po po. Pirs je vet Arush edhe lepirs edhe gojors je vet. Jo unë Arush. Gojors. Unë kur hi me ty edhe kur më thu Fatmir nalu unë nal në Arush se kam respekt. Edhe di me respektu dikën, di me ja ngu fjalën dikuna. Kur shë, kur të mshish ti mu keq. Kur shoh në ty keq të marrë, nalu qetësëm, ti duhet mu qetësu Arush. Për ndryshe, nëse fjala jem nuk vlen unë e heci Arush. Nuk nala këtu ti me fol atje vetë me vetë, unë me ne tjetrën no. Okej, o Fatmir, ti ke drejt. A a më le me fol pak me publikun? Po jo me publikin mos bë film Arush se me Fatmir e Qicën je këtu përpara nuk më kush. Jo, Po nuk unë çaj. ty të respektoj. Po nuk ka punë me më shoh. Po Fatmiri më Po, thot unë mu di që gojors, s'ka- Fatmiri, Fatmiri, Fatmiri që e kanë njoft njerëzit për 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 Ja, ja, legjendë. po- Fatmiri është, Arush, Fatmiri është njeri i respektuar edhe nuk fol asnjë gjë pa Po hiç. si e zora fjalë prej goje, o Fatmir o burr. Po më dul Arush, qa, qa me bë? E thash Arush, e thash se më bone nervoz më bone. Ali Fatmiri kërkon falje, Fatmiri Po nuk. njerëz, a shef, Fatmiri, legjenda juj. Legjenda juj thot mu gojors, a shef. Legjenda, Po gojor s'është fol shumë o Arush të na i thojnë qështu se nuk i thojmë gjatë keqe. legjenda o njerëz, Fatmir legjenda i E thot spjegoj se i thojnë të na gojors. Ai është Shife, gojor, ai legjenda. është fol shumë. Prini, ky është prind, ky është prind, ky duhet me dhënë shembull. Është burri më shumë me mustaqe, legjenda e juj me mustaqe, se i thoni mus, legjend ju, dele i thot Arush gojor, shife. Shifni o burr, se se ku i thoni legjend ju. Se unë nuk, unë nuk e shaj Fatmirin, unë, se po shava unë Fatmirin, do bie automatikisht nivelin e atij unë. Nuk e shaj unë, o vlla. Po shifne ju legjendën e juj, se ke keni legjend ju. Shifne. Shifne se ke keni legjend ju. Ja, kështu ja kom bën. Kështu ja kom bën dhe Gucci ton. Gucci më ka shajt mua. Unë nuk e kom shajt. Arush, mos bër nivelin e e njerëzve që janë më poshtë se ti, definitivt. Jo, jo, unë që të punë ja u bëj këtyne që e majnë vetën për legjenda. Amo, shife kush është legjenda tashi. Shife. Valla, Arush, halal të kohë si mujtësh mu dëru nga njerëz se sa të ngacmojnë edhe nuk e di si durohesh ti, halal qoftë. S'kam fjalë. U Astrit. A, e nisë edhe ti Astrit tashe? Ej, Ja, ka keni legjenda ju. Arush, halal për durimin që e ke, se ke durim maksimum, a? Arush, me fol drejt, ka del shpirti. Këto janë legjendat e juja pra. Vazhdoni dhe thirrnu legjenda. Këta, këta janë legjenda që rrinë me 10 veta live. Po. Normal, legjenda rrinë me 10 veta. Sigurisht. Këta janë legjenda. Unë rri vet bile, nuk rres me Pse? dhejt. Jo, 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 o Fatmir. Prit, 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 se do të... Ti sone s'ki me flet gjumë prej meje ti. Më e mend, sone. Sone s'ki me flet gjumë, o Fatmir. Se ju, ju mundoj me mashtru popullin. Ju, ti mundosh me mashtru popullin, o Fatmir, edhe populli ty që të bën. Të njef, se kush je edhe nuk vjen ke live-i, nuk të respekton. Kaq. E mylla unë. Respekt. e kryta. E kryta, Arush. Po, e kryva. Shaj, shaj, se do fam ti. Do fam ti, o vlla. Futja shaj, ore. Do fam, ore. Pa, jo. Të shkje, qa jep nërsh. Do më, do më shaj. Vazhdo shaj, o vlla. U Arush. E gjë, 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 gjë. Ngëm tash. Unë e kam problem me Edi Ramën, me Ali Ahmetin, nuk kam problem me ty, Arush. Nuk të llogariti ty pjesë e problemit. Ti- Po mos fal, Arush. Ti, ti. Ty kam shok. Nuk. Ka Fatmire merr ndoj gift, please. Merr ndoj gift. E ku në Po Arush, e ke... Ka Fatmire e ke hap ndoj problem loje këtë merr ditë, ndoj o gift. Arush. Aman abo. Aman abo. U gent. Kur ti losh gift? O Fatmir, ata thëmi gjëra. Hajde. Momentin që ti të losh, prit, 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 prit Fatmir, se nuk shajën o vlla. Se s'du me dhënë famën ty, unë vdes me me dhënë famë ty. Ba me dhënë unë ty famë, unë se merr gjumi të natën. S'du me dhënë famë. Një sekond. E po çfarë famë Momentin- ki ti, o Arush? Ti e ki famë të ongër skroja. Tash fama unë e kam O histori. Fatmir, momentin që ti do lash giftet, momentin që ti s'do dalsh si grua keqe të lyp giftet do të them legjend. Sa të shoh të lyp giftet që tu si legjend ti, harroje. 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 Mu bon, të ti je lips, pra. Harroje, unë un, se unë s'kom thonë jam legjend, ti ke thonë je legjend. Ti. Po legjendë, Unë s'kam po thonë. legjendë e gjallë, më. Ja, ja, unë e kom deklaru vetë që jam lyp. Unë e kom deklaru vetë Arush që jam edhe lyp. Fatmiri si ka thonë vetës kur legjend, po njerëzit thojnë, njerëzit shka e njohin, shka vlerësojnë i thojnë. Se ki vetë për vetës ka thonën, Arush, mos thuj edhe the. Jo, jo, ky ka thonë, ky. No, s'ka thonë. Po, po. Jo, po për ty jam legjendë Arush, po çka ka fol? Çe pi Ti ma pi vese Fatmir e publike. zora fjalë, mra burr. Si e zora Kush fjalë? është legjendë, o njerëz, publika ime e dashur, populli im i dashur. Kush është legjendë? Arusha unë. Po si e zora fjalë për i goje, mra Fatmir, a ma e bo. Po e thash o Arush se çashtu the ti edhe ta ktheva. Flasim mbrapa, pra të them s'deshta më ta mbyll. Po Aron, mu zhduk, mos shoh ma live. Ik. O Arush, mos ofendo më njerëz pa E një pra, mun Arush, Tër këtë jetë shkruan Fatmir legjend, Fatmir legjend. që edhe do te unë kam, po shkruaj edhe Arush. Arush legjend, Arush legjend. Do fam. E kam mësu, e kam mësu që fjalën Ik, defanti, doni fam jo. defanti. Doni fam E kam jo. mësu- Doni me marr famën E kam teme jo. posti- Ik, mos të shoh live. Ik. Stilin e Alex, stilin e Alexit, a dëfom, a dëfom. Thotë se E ky su njeh është më i kush, famshëm. Po kush dihet ky Ne Arush? kush se u kanë njoh njerëzit kush jeni ju. Po, U kanë njoh njerëzit Një lojë kush sunë. jeni ju. ore. Sot një kush ju ore. Ty doni fam jo. Po ti çka do, çka lyp ti këtu? Foma çka do? A, a pun për mua se çka lypi, ti këshyr veten tënde valla. Ti do foma Arush, ti des për foma Arush, ti tranohesh për foma. Ti këshyr veten tënde o Fatmir. Ti e ke myt papagallin se kur një s'ka me ta bo halal papagallin për famë e ke myt. E ke fur papagallin. Ja ke shti thojt në fyt, e ke myt Ah, papagallin se për don famë. me shpik ndoj gjë këta tash. Kanë hall me ofendu Më mua se për para këtë fama akt zero makabër që e ka bo. Fatmir. E, don me bë famë me mua, ik njerëz se s'jau përmendi ma emrin juare. Kush jeni Duhet juare, me ik dënuar njerëz për- për këtë gjithë që e ka bo që e ka Doni myt famë ju papagallin. tash. U gatrua rusha me këte, kapi ky këte, që t'u rritet audienca ju. Ik njëre parazitare, shko një punon njëre, bëni dënimore, parazitat i kokure. Ik njëre parazita, bëni dënimore. A ki boni për Bëni mu famë jure, bëni dënime si kaprolli jure. Doni famë qyl ju. A ka një njeri që e një një prokuror edhe me mja bo një padi Arushën se e ka myt papagallin për famë. Ja ka shti thojt në fyt, Duhet me qitë para gjyqit. Doni famë qyl ju. Ikni merrni famën atje. Dilni punoni. E bë gim. Mos shani. Përshëndetje, Parazita. zotri Bashkim. Hajde o kaprolla, do me lujt ti mujmë të dy unë ti. Po më me aviona. Hajde hape. Po unë me Agimin s'bon Arush.